Përshëndetje të gjithëve. Tani do ju bëjmë një shpjegim për frezën 10 kuaj fuqi me naftë të markës Kraft, që del në një super ofertë. Del me një vit garanci, del në një super ofertë, në një super çmim që nuk ka dalë asnjëherë tjetër. Atëhere, e ndezim pak që të shpjegojmë se si përdoret. Ulim dorezën këtu që e fikim dhe e ndezim, i japim pak gaz, tërheqim litarin, ulim asavalvën dhe tërheqim litarin. Pra, siç po ju themi, freza e markës Kraft, 10 kuaj fuqi, me naftë, vinë në ofertë bashkë me dy thikat për të punuar, vinë në një super çmim për 450.000 lekë të vjetra. Mbulojmë transport në të gjithë Shqipërinë. Transporti futet kosto plus, sipas vendit që jeni, por rëndësi ka që mbulojmë transport në të gjithë Shqipërinë. Për çdo informacion më të detajuar dhe për të bërë porosinë tuaj mund na telefononi në 069 94 64 198. Kemi dhe mundësi blerje me kesh për çdo klient që nuk e ka mundësinë që ta marri me para kesh. Ju falenderojmë dhe ju përshëndesim të gjithëve.